Për shkak të përfitimit të shumës prej 30.000 eurosh, dyshohet se u vra biznesmeni nga Prishtina Bedri Regjepi. Prokuroria themelore e Prishtinës për vrasjen e Regjepit i ka ngarkuar vllazrit jetonë Nexhat Vllasaliu. Prokurori i rastit Arment Hamiti të martën në një konferencë për media njoftoi se është ngritur akt akuza për vrasje të rëndë në bashkryerje dhe dëmtim të kufomas dhe dha detaje nga hetimet disa mujore. Motivi i kryerjes e këtyre veprave penale për fatkeq është i ulët. Pasi sipas hetimit ton, i cili ka zgjat rreth 18 muaj, rezulton se vrasja ka ndodhur për shkak të përfitimit material, gjithsesi shuma 30.000 euro. Të cilat akuzuarit kam besu se tani ndjeri Bedri Regjepi i posedon për cilin kam bërë plan dhe kanë ekzekutu. Prokuroria ka intervistuar 29 dëshmitar të cilat sipas Hamitit do dëshmojnë gjatë procesit gjyqësor. Kem bërë ekzaminim telefonit të pandejërve për me siguru prova, pra krejt në atë funksion, për të bërë hartografia levizis e pandejërve dhe viktimes për mes telefonit dhe antenave telefonike. Sigurimi janë siguru të gjitha kamerat në gjitha vendet ku ka pasur levizit viktimes dhe pandejërve në ditën kritike dhe në ditët në vijim. Familia është njoftuar të hënën se mbetjet mortore të gjetura më 30 shtator të këtij viti i takojnë Regjepit. Familjarët nuk kanë dashur të flasin para kamerës, por përmes një reagimi në rrjetet sociale kanë thënë se shpresojnë në drejtësi. Shpresa dhe dëshira jonë në këtë moment është që kriminalët të marrin dënimin e merituar. Njashtu, duat ju informojnë që Bedriu ka rënë prej një mashtrimi me qëllim të ulët të grabitjes në mënyrën më tradhtare. Më e keqja dhe goditësia është se ky akt makabër i është shkaktuar nga një familje të cilës Bedriu jon vazhdimisht i ka shtrirë dorën e përkrajës dhe pa aspak hezitim i ka ndihmuar. Bedri Regjepi, i cili merrej me biznes të veturave, ishte zhdukur në prill të vitit të kaluar dhe vetura e tij ishte gjetur e zbrazë në afërsi të një mali në fshatin Janjev të Lipjanit.